Kiara Tito dhe Luiz Ejlli janë një çift shumë i përfolur në showbizin shqiptar. Lidhja e tyre u formua gjatë kohës që ishin brenda shtëpisë së famshme dhe tani më ata janë prindër të një vajze. Në ditëlindjen e parë të vajzës së tyre, Luna Marie Ejlli, Kiara Tito ka ndarë për herë të parë me ndjekësit momentin e lindjes. Një video prekëse që ktheu pas kohën në ditën më të rëndësishme të jetës së saj dhe të Luiz Ejllit. Pamjet e publikuara në Instagram janë një rrëfim i sinqertë dhe i ndjerë i atyre sekondave të para kur Luna erdhi në jetë. Në video shikohet edhe Luizi i përlotur, teksa mban për herë të parë vajzën në krah, një moment që flet më shumë se çdo fjalë. Në këtë çast, ndali koha dhe nisi përjetësia jonë kur erdhe ti, Luna Marie Ejlli, shkruan Kiara Tito, një kujtim i paharrueshëm, një dashuri që vetëm rritet. Ishte përshkrimi që Kiara Tito kishte lënë përbri videos, që me pamjet e saj lumturoi mijëra fansa. Nga ana tjetër, na duhet të rikujtojmë se Kiara Tito dhe Luiz Ejlli janë shumë të angazhuar me projektet e tyre, si televizive, por edhe projekteve muzikore. Ju lutem, klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.